psyche se kët dëllapin tën, sa dhe psyche edhe edhe përveç Milanës aki edhe tjera. Kënë dëllap këtoj kam vrëz 200 ndrejsa, kam edhe ndrejsa ekipeve tjera, ekipe të vogla që jam për shembull si Manchester City, Arsenalit, kam të interit nuk i moja të drejsa të interit se shumë ekipi dëpt, kam drejsa të komptare, që kam për shembull pej Tajlandës, kam drejsë të Ganës, kam të Amerikës, shumë komptare të tjera, dikon rrëth 100 drejsa, mos ma shumë.